Përshëndetje, unë jam e shef gërbeshje arsimtar i teknologjisë. Në këtë orë do të mësojna Windows 8. Njësia mesimore gjindet në faqe 137 dhe në faqe 129 të libret. Rezultatet e të nxënit të njësisë mesimore, nxënësit në fund të orës mesimore duhet të arrijnë këto rezultate. Njohen sistemin operativ të Windowsit, krahason Windowsin 8 me programet e tjera të Windowsit, zbaton praktikisht lëshimin në punë të Windowsit 8. Këtu e kena paraqit një pamje të Windowsit 8 se si duket veprimit tynë ose figurat tynë pamja e një veprimit e tina. Sistemi operativ Windows 8 përbën një tërsi të mundësive të reja në krahasim me sistemin e më hershëm operativ si që kanë qenë Windows 98, Windows 2000, Windows Vista, Windows XP dhe Windows 7. Kemi edhe Windows tjerë, por ne jemi për momentin jemi të punuar me Windows 8. Është përgjegjës për funksionimin unik të gjitha njësive të kompjuterit. Njësin qendrore, njësin hyrëse, njësin dalse, njësin hyrëse dhe dalse. Si edhe për të gjitha detyrat të cilat përdoren mundësit e kryrjes, rujtjes shënimeve, kopjimin, fshirjen, shtypjen e dokumenteve, komunikimin me kompjuter. Ne dim se Windows 8 e ka shumë përparësi, të cilat nuk i kanë pas Windowsit e më parshëm, është më i lehtë me punue, me praktik dhe me tërhes për punën të cilin e bëjna në të. Windows 8, kur e në shumë në, ose kompjuterën, kur e në shumë në punë, pasit e filloj puna, sistemi do të kërkoj që të krijohet llogaria e tij, si edhe shfrytëzuesi në përmjet të cilit duhet të japëm një pasvort ose një numër kaluz në të cilin ku kemi veprimin e tyre të kjo pjesa këto, atëherë këtu e shënojna një adres, një kod, por me u hap kompjuteri, aty shkojna me tastin enter dhe bëhet hapja e kompjuterit që të mujna me fillue punën me to. Desktopi ose si përfaqja punuse. Vegla start e cila mundëson kalimin e drejt për drejt nga një menynje të nga start në start screen, pra shkojna prej menyjes start të veprimet të punës. Tu duket një pamje se si duket me vegla të ndryshme të cilat e kohë, ikonat e të tjera. Start screen ose pamja e desktopet, ta është në start screen, por e ke në start, ta është në start screen, se si duket kjo pamje e këti Windowsi. Këtu kemi chance bar ose shiriti i veglave. Të shiritin i veglave e kena start, e kena search, e kena share, e kena veprimin e ty në start, devits, edhe kena settings. Në për këto ikona, ku e kena në për të se cilin, ku klikojna dhe të veproha, dhe të kena veprimin e tyne, këtu dhe të demonstrojna edhe në njërë praktike se si kryhet një veprim i punës në për këto ikonat e cilat gjindën këto se pajisje. Një rast e kena të search, kur bojna kërkimin e një dokumentin, këtu e shka dhe qofë që kërkojna në këtë shiret, dhe të në jepet një
dokument ose një ikon të cilën e kemi kërkue, do të na jepet nete. Zënë se dashër tash do të demonstrojnë edhe në mënyrë praktike punën në desktop se si kryhet. Ne kalojmë të shiriti Chance Bar. Në këtë shirit janë të paraqitura vegla të cilat ishin ose ikonat në për të, ku kryhen pun të ndryshme. Ne kalojna të start, kur kalojna të start, në paraqitën disa ikona të cilet krahasim me Windows atyre, Windows 8 e ka të grupuve në për grupe të ndryshme. Në qovë se tash kalojna të veprimi të shigjeta këtu poshtë, klikojmë në të ikonat, bëhet shfalosja e ikonave, se cilin ne përkërkojna ose cila neve në nevojitet për kryrin e punve të cilat shkojmë në to. Mujna me bëhet levizin e ikonave me shigjet ose me tërhesjen zvar të shiritet rëshqets në për të cilin kryrimi punter. Ne e bojna përzgjedhin cila nga këto ikona përna shërben, ne atë e morme dhe mujna me bo demonstrimin e tyne se cila përna nevojitet për me krye pun ose cilin e përdorën për pun të ndryshme. Shemët, po shkujna për hapëm vetëm një, ta shumë se qëfar veprimi ka, shemët dhe kina hapë e kselin, këthejme përsëri për me nxjerë shiritën, ne shkojna në këndin e epërme, ose në këndin e poshtme të desktopët nga ona djatë, dhe kryna një veprim të punve të tyre. Dhe ky veprim, thamë se kemi disa veprime, disa mundësi të tyre, ku e kena search, e kena kërkimin, këto qka dë qofë se që shënojna, do të na japë një dokument, një ikon, qka dhe qofë se paraqesmi në te, këtu do të na japë një veprim të tyne. Shemëll, e shënova për Microsoft Word-in, në këtë rast, shqivë në kuna paraqet Microsoft Word-i, për sëri, mujna me bë hapjen e tina, njësaj dhe paraqitet në te. Këtë largojna në X, për sëri, kalujna të këndi e tjatë e sepërme, shkojna të ikona 2 të kena për kopimin ose veprimin në rjetet të ndryshme ku dojna me kaluet të veprimi tyne, ndërsa të ikona tjetër e kena, kër ne klikojna këto, në paraqitin disa ikona printeri, në paraqitin prezentimi ku e kemi. Dhe ta është në qofë se e bojna përzgjedhin e prezentimit, neve këto për në paraqet prezentime se si duke një ikona. Këto ikona në paraqitin edhe bos figurave. Të hapi par këto në paraqitet kër ne dëshirojnë, ku po veprojnë me mouse, kër ne mujna me po vetëm programën ne e jonë monitor ose në televizor, rastin e dytë mujnë me po e të dytë edhe në televizor edhe në kompjuter edhe në rastin e tretë, njësojnë dërsa, rastin 4 mundët më prezentue në televizor ose projektor në kompjuter jo. Varët se cilin menu e zgjidhëm nga këto. Për sëri, për veprojna që të provojna tjetërën ikon të cilin e kemi, këto, e kena settings të veprimi settings, i kena menu të cilat veprojna, pasa nëjna ku i kena të shenua, të kje pjesa këtu e kena rjetën, se si duket një veprim, të kje pjesa këtu e kena zërin, me veprume zë se sa dojna me a në shuë zërin, shemëll në këtë rast kompjuterit, të kje pjesa këtu e kena ndryqimin e ekranit, për do të aprovojna një hershqif, nësi për qësh bëhat ndryqimi e ekranit, të kena edhe këtë pover ose pullën për fikjen një veprimi të tilë. Pra, disa i demonstrum disa opcione të cilat gjinden në ta. Zënë se dashë për detyr shtëpije keni, analizoni ikonat
në qansë barë dhe shkruani rëndësin e tyre në punë e vindovësit 8. Miru pafshim në orën e ashme.